E pasha një Zot, në tordë baba tim që të qef, për pat jashtë i jetë, se tyben të kom lonë, se te huna ma ka pru. Po më thet mu më lësh dallavergji, veç bele vallohi, që ta shpedi ku naj kom go. Tu ullë ashtë të bëj venin. E pasha Zot, që të qef, më të shtri mirë. Ai vjen. Unë e pishku. Ko me shash shtris shkretën. Hasha rizanin e zotin kushin mirë që ta rëp të shpis të në që që i sahat të halakot në për shpi, sen me hongër zeta. Kusha zotit dojnë me dekunin këtë shpi. Tani i bërtet shamalushit, me vallohe s'ka fajaj, e të kësha pos bile do të djeshit me hongër pas djeshit, as pa djeshit. Eh, që sobre ju kom thonë, fshimni këtë kundra, ty më një prek kush. Mut kë kanë bo. Malush! O, Malush! Mut lush! I hongë drejt si vesht. I sholla si e hinë që neft musafirve që atje. O, Malushou! Fal, bo! O, ta hongë drejt si kyë, ta hongë. Pa që atje je? Që ka u vëllau? As po të ma tëka? Që ka u bërri? Të post! Qa ki, qa po bërtet, qa po mlyp? Sa po bërtet? Allah hile qa ki je? Dre post po të them. Që të gjithë? Mos e tët, mos e tët, se unë e mbo. Ja. Vëll, heq mirë la. A je, bo? Jek bëj ai Allah hile, thu të si na posë një muj desh. Qa ki poshtë zë dhe qa ki? Qa ki? Di qa uni? Di që une? Po, O, isholla kërës një jesh. Që se më bërteshe mua atje, kur lepsha bukën e. Kusha zoti, kur ta pëlqen një për stenë të lepitja. Po, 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 që e ma tash ti mua, hajt. Qa bo, qa ki, qa e bo nërvës? Jo, mund të umarë atje pa merë, ka po të merë kryet vesh. Je unë tu? As Po. ke hungër heqa? Hec ka më ungër. Allahu po më dhimë është Se i sa hatë të sile për shpi, kun një ka shot bukë si shmi. Si thëshe në mos me ta bo dhe djetë. Parë me i shquhe me dëhun për pijet ajo. S'folet me ta. Quhet, Allahu, quhet aja. Qa bune ti sot më lësh? Ke bu naj dallaver, ke shit naj hekera, naj drua, naj, tash naj tjetër biznesa. Vëllau jo bo bash sa s'kom bo heq. Dhe kom bo njet me milion këto sene, kom njet me gjetë një punë, me bo diçka. Qështë? Qa the më lësh? Vëllau pa bësh me anisbe me punu naj punë. Bëll, mo, jo mërzit, mo, pe, qështë të botë se var dallavere, po du me gjetë naj punë halal me punu, vëllau. Më të jo mot, më të vetë, po hajt, haq, tash, haq, tash. Qështë? Mara janë të ma qitë veshta, të thonë që ke me punu halal. Po, vëllau, të ta shit veshtin edhe bëll mirë pënin. Më dhe mësoj mos pëni. Hec, po ma merë mrana, me, menja. Allahu i bo bëjmë në kom vendos. Pasha zotia. Pse bre jo? Ty ben këfshti hojrit, veç po flet budallak qështu. Po qa do me punu ti? Qa du me punu? Du me punu frizer, babë. Kësi me frizerot boshe, kështu me freza? Hoj kuku për me të mija kuku. Jo me frizerot boshe. A pa thu frizer? Frizer, bric, babush, bric, me prej flok. Qa brica bre? Berber, berber, frizer, me u prej flok njerëzit. Me qeth, Ti me qeth? me qeth lesh, me hek lesh. Qështu? Mja hek, mjekrën, mja u prej flok. Po ku di bre ti me prej flok bre? Po, e din mërë se di unë me qeth? Lohi jo s'din as lidhje s'ki. Qysh mërë lidhje s'ki, po unë di mërë me qeth. Ku ke qeth bre ti që po Ku di? ke qeth? A kom qeth dhete me gjësare, valla hile. Kom qeth lëpt aty, i prej Kur i ke qeth bre? Vjetë, par vjetë, çdo vjetë një qeth. A ti pi bëq ashtu këtë vija vija? Në vija vija, pse ata tjerët, ata frizerët, ata berberët, ata qenë më të mirë se vëne. Po le, Allah ile lem shkejt Po, punoj, po e gjallë në e najsan. Pa i valo e u që dita që pëzgjedh ti naj, naj, Aj, naj farë punet hojrit. Ti apo ta me na bo hëra qka? po qa hërë mërë punë halal po bëj, e bo. Pa ditë me që thënë. Boba Rahmetlia ka nëzoj ke tha berberat mas një kohë bohen budall. Që bohën budall, po le më që ka thonë boba Allah ile se dhe të njajt, por zët. Pasha zoti po thë ke se mas një kohë tani shtyhen në mje veti, e dolin aty në portale thë këtë bojnë hërthet, diku e thë, unë jam trafa, jo i një bandera, të shty berberat në mje veti, tha, qër, qër, bohet budall, tha, se zvynë ai djalë. Ani na për portale, po den të bo vem, po s'ka lidhje, po lej ata që thonë bo, ata ndash në thojnë trofa, ndash atë dësh në thojnë. Unë jam termocentral për ta. Maj modh jam. Për kobre? Për krejt që ata berbera që thojnë që ashtë. Termocentral. Termocentral ma i molli, jam, në le, mërë, bë, hajte, zënë e di me gjithë. Vesh ke nis me rshit. Vesh ke nis me rshit. Qa me bon? Pasha zotin që që pa them, nga mirë që pa them që tash edhe nuk them mo. Qa të dush puno, berber nuk ka shans me punu e me na bohër. Jo, edhe pi. Po qa ko Pa jo, bre, jo, s'pa duhe. Po që e thë dhe ti mërë që shtu ka bu mirë. Kena rrnu me faqe të bardhë, me faqe të bardhë dojë me vazhdu, e jo me dalë ti aty me hongër më të palidhe me na bohër. Jo, pasha zotin. Allah hile pa bësh, lem, lem, lem shkejt punaj. Ua, ju e gjoja i tjetër se berber s'bën. Wallah, unë me gjithë, s'muj me gjithë, pra, veç kom me vazhdu që shtë që apet me kësi farë, me hekra, me krejt që kom punë që shtë që. Wallah, apet, e rrete. Ma mirë apet me hekra, me kësi harë, se berber me na bohër. Jo, më çfarë, jo, jo. Kërë shumë bëfshë edhe ti, na kanë lëtë bëthë me të farmatura shtën ditën e lume. A një thoj nofti shtrejt. 17 evre litrën e kësha bo dhe kush që i nalë s'ko. Qe, Fër, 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 që qysh ma, qysh ma përtojnë mërë me këta farë, ishin dolë në farë biciklash me katër rrota, që ishin ata më të kultivatora, zi që ishin. Për që duhet shkur të më teket edhe malushi, vallah e blema një, blema një. E ty baj gjela, kalëzejsh në rëzu me të në punë, a i në më rëzu në punë, e tash i del bëllavoja, ja si në në punë, O, biq! O, biq! O, i shkreti, pa e thirr o ti njeri s'përgjigjet. O, ti njeri! Qa po do bre? Be ma qatë kosi! Cëllë kosi bre? Qatë kosi qatë se po më duhet. Ta dhezin zjamin e ta qesi laknur. Se ymrin ma hongre që një mot moti të ma lypë. Se Allah ka të me që po përtet në prapër. Po ti moshe me ujë se qa po më duhet pa ujë me qitë në zjam? Po pse s'më tha, kështë të qesh mja E po kur ta lypi kosien do të me mush me ujë me qitë me vlu ujt. Me vlu ujt? Po. Unë e kështë po të me bojt bojosh, ka me të me të hongë si 700. E me këtë tepsi që pa të? Po a ke lyp laknurin që i më të më të ti njeri? E të kështë të është ka ronë mendi. Po, po de. Hajt, hajt, shka më shma do ujë, hajt. E në qatë harsh dhe me nëzë edhe kusina? Po, po, de. E më rëzët po të i kamera burë në pikë të verës. Hajt, hajt, Allah i lebe ma dhe i kra dru se për zjamin, po, hajt. Po, që këti mi që të hështë, gjysh, që ka ka rëtëllu e kështu po të i kamera qitë pite. O, vëlloj, kë me ti hup. Deshta me shku me la tepsin që hina mrena apet. He, qyqa, unë harroa me lëshu qeshmen. Po i pasha zotën kë me ti hup. O, biq! O, biq, hajde lëshoma që qeshme. Lëshoft, të, ka të lëshoft. Amen ishalla dhe ty. Honde. E lëshova. Po qa po bën e? E më ushi mëre kosin? Mëre po, që po më duhet ta ujt për të bunorit. Lëshoma mëre shlofin se peloj të psin. Që po budollaj në fise? Po i vëlloj si e më bo budolla, thash po më duhet dhe uj. A, the me mush kosin me uj? Po ujt bunarit e jo qeshmës. Po, një motë se me motor është edhe ata për i bunarit. Po i vallahi ja se ku me ditë kë ka vjen. Ti apo do me ta lëshu shlofin a çka? Po de? Të hongë shi shtatë po ti qashtu thuj? Ejz. A tërë? Po. Tortera gjenaze. Se s'di me shti ujt mrena ti. Se të me na qëf uni. Që dy qeshme për herë, po, prit e veç, prit e me dy gryka. Një në gjysë të borët një. Mrena ma mirë i shkollë. Pasha zoti po. Dër. Po ti be. Edhe apet pa knast. Po po se s'kisha pas nevoj me dalë të në fteft. Hajt, hajt, se se bone nomin një tepsije të lo. Po vëllojnë që sa nga të ki, pej që atu i që atu. Një dy herë rahat e bone, veç mujo. Uj besen ma hollë për një është Allah ile. Po shyqyr që po njëna bile. Ty në herë si jam një bile që tash. Që edhe kusi ato mush, e ki goti tepsina me ta... Po, po, veç hajt, shkën që të mish për etë. A me alëshu për të sokën, a me anola, a mirë. Jo, heq. Qa për të soku e? Ku me taj malush muti? Po ty, kush? Malushi! Hej, lumja nona për të. U dalë dika, s'po ka kuj mi gasi ti të tarahen. Gjithë ditën e për katun. Ty edhe atina, ha. Hajtë gotë se di qa uni. Po, po, kur s'deke uni të se. S'ne i vatë të shtendi, që bëma dë bëk, bëma dë bëk. Vaj e lodha i nonë. Vallahi bëll. Po ka keti? O, po sha zotin që që shtë që. Ti, a lodha që puna? Po sha zotin me qatë babën tënd, po. O, vallahi, ta besej, në më jam se do një mlullë me ta. Ku është një maj? S'di ty bet, më duket shkej të gjonja që atje. Le, le, le që të psive është një 2-3 minuta të ves diçka llajde. O, vallahi, mymrin ma hangër të mja bo dë buk. O, e nonë, vallahi, jam mërzit me shtë varë punë, po du me gjetë një punë. Po babushës po më lëng, thash këshërvën të më mja mush menën diqysh allajde. Hej, lumja une, e qa po do me punu, o birë? Vallahi, berber, none. Berber, mja nis me punu berber, me prej flok. Hej, lumja une, berber me prej flak? Po, berber. Po i pasha zotën pas na me mledh krejt gratë e katunit. E me ardh, e me ardh, e, e me na i prej flak. Ja, ja, no, no, mo, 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 no, no, mos të më kështu Allah, berber për meshkuj, jo, no, meshkujve me prej flok, por zotën. Jo, Po qa din këshon të birë? Që a din A a e din. flok grave atë burrave? Ja be non se vja morë valloj, po këqyrën të mësh me mush menën babushët se valloj veç po më përtet. E qa tha? Po ju s'bën e bosh trofeve anina knina e po fol një keqe që shtë zdi qa kesh një diçka na për portalet zdi qa fol këtë diçka. Po hajt se ty Benedita i qa janë portalet të birë. Allah ile këshër non mësha mësha menën diqysh se në me jem lodh për shtynë e bishta gjithë ditën e got me hekra me nga atje nga ko që keq atje boma berber e shethi Pasha zotën se di pse pe vet. Po në tranën më raj mos me vete, e ti shkore baba. Po ku zena i ty në sheher o djallë jem. Së më zanë sheher, po kur vite shpia ku me bo venin nën. Heq heq vëllai kur të vesh, kur të vesh ti kur ta merr rrogën, t'ja bësh rrogën te shtëpia ty be ka me të kap për qafe. E, po deri sa vjen puna te rroga, se kur ti vjen puna te rroga, qitash e kam cilin për me shku, qitash m'ja nis, se kur kryet tani mo kur të marr rrogën, maj pajtohet e qysh, edhe pse ty be hiq, hiq menja s'ma merr që pajtohet ai. E ka do qyk, një farë qyke se Hajt, hajt, se u foli unë me ta, pajtohet, se ty be s'ka qare. Ka do me majt, ai për veti, të tara hen poshtë e përpjetë katon? Vallahu e non zdi, diçka u rrokot krejt. Me mujt m'ja bo diqysh me shku, ty be bëll mirë kon. Me hek, Ta vëllai, po që u rrokot e di edhe unë, e mati. Po qa me bo se? Po, qa me bo? Te djalë jam kap hypi autobusit edhe shkilja për shehër. Mos e vet bile. Vallahu e non me shku shkej. Pasha zotën po. Po pasha zotën kur vi qa me thonë babës. Birja rrugën. Birja rrugën. Po i vëllai si ti she porët ai Po, harron. Rrugën, rrugën në për ditë nuk e marrë, e marrë në fund mujit. Po një de. Deri në fund mujit qa me bo babës, sa dërëhet ai të në mujin më më mbërti. Na Ja, qet ja. fore dhe valla hile. Ja, ja, se qet, qet fore herë se ty be ti del sa bashkë në aksham. Vjen në aksham. Allah hile non po quna, ne po heci, e ti fol fol me babën Allah hile këshën më mos jam në diqysh. Hajt djali jem se foli veç, mere poshtë zotin, mere qatë kusije që te për mish përe se i thash po ai mrapsht është, se ty be s'ka vy sen. Ha, Hajde që. sen s'ka vy. Hajt o djali jem, prifte mora se ty be që ky babajt si ta halak nurin, s'ka mi rënë mend për tjetër sen. Ka hongër dreshi me i tepsi met. Zorët më më knujnë. A ki gotë aj në fisiu? O jo vallohin. O zoti që bot laf me malushin që aty rrafsh që i cop herën malu një ishit që atje. Po i ty be unë kur po bëti llaf me të s'po të ves qa po fol. Ti s'ki drejt më më veta, unë, unë, unë jam burrë më këtë këtu. Po i vëllohin edhe unë jem gru. A din që kanë thonë i zëti shpis edhe zëja shpis. A di, a di që kjo fjolla gru? Po, Ne që të shkruan shumë kallaj e bë gur. po de. Si që ta gur, që atë merr kryt vesh ty. Po i ty baskor s'ka me marrë, honde. Te e marrove tepsinë e reja e love, bre. O e lava. Po e të marrë shka që të pitën ma? Jetë hongshin 700. Ku, ku? Që si insani, ka dal dal, mus mu gërzhit për sen. A je unë tuti, a je cëf, a ty bën një kërset, ka dal dal. A di gjove kur i thëshëm gje kërbull. Qësht? Ja. A ju ka tek me punu e me lesh, thu ti do me hin astronaut, bre, a hong dresi zanoti, po ku e gjetë atë farë zanoti, pun me lesh mo. Pasha zoti malush, se s'pe shoh ku met ai mut. Shkon sheher e vjen, ti shoh teshat me lesh të holkut pat, my ty më në kom lanë. Ha? Berber. Mutin e herë. Malush! O, Malush! Malush! Ha bre bom, ha! Ha se ti valloj as që ne vnirën racelen. Po por zoti ashtu e hija. Që tu valloj, pse çau bo? Hera pore brum që të shëtu hinë që të qenef. Pse? Po këna lonë veç për musafir. Po çfarë mos aver bo ban por zoti shë bo që neve si m'ja gju bumën, po çka e ka fol Allah ile. Si m'ja gju bumet? Po valloj qëre. As dera s'kur gjë s'ka. Mos do është unë me të ndres derën. Hajde be bo pse ndrejshëm por zotën, po Unë po të them mos heqi to, që ku është ai tjetri ku shtypën e ka poshtë atje, e përdorëm na. Këto e lonë për musafir. A, na, ne, u bo, hajde se për musafir, për musafir, hajde. Qa ki, qa bo? U e kam atë. O, lash bre, ku e pota bre, që atje në dhe në bon, ha, që. Qëre. Se diçka një hanë mesiji merdh. Që tu boni që atje fërës fërës, po s'pe gjoj ku boni. Nale të këshyre, qa bo? Një mesazh. Që, a një mesazh, bo, baja me gramatik, mesazh. Çfarë mesazhi bo, shalom, që ka? Ashtu i thënë që ati kur vje kur shkruan dikush është mesazh. Si thënë mesazh, mesazh i thënë, po bëma të këshyre. Atë ti po më kallzon më çu. Shu, shu, shu Allah ile. Jo gjau më që aty kush ka thona çka ka thona. Qër ti, qër. Mirveti po shkruan. Qa, kush? Mirveti. Çka ka thonë? Po thot ku je oj lushk. U mirvet pret të babush vetë. Mos hamut më rrejt. S'po hamut më rrejt, mirveti po shkruan. Mirveti ku shkruan, shkruan ku je Bukuresh. Asi, që qëllim mirvet me të humbë dreshi, si që e të thonë? Po levra po Allah në është se Allah hile burri plak. No, no ka shkruan po të tajtë se objekt pitja por zotën. Që po rre mirveti? A, takoj të ty. Aty më njëherë fap, kryt për pjetë mirvet aty. Edhe mos qëro llofi qëre. Babush, do të me shku në punën e. Unë do të me shku në punë. Menën e kom do që pa shku m'ja nis ati asoj punë se lo. Po nëse më ra më berber jo. Jo, jo, berber, berber, bo, ba më në kuf, kismet berber, babush, e më në me shku me qeth atë, më të kënoshtë. Wallahi unë gjolli jo. Ti gjolli, jo, në me shku berber jo. Jo. A, u kry. Në ne! Që kje ti, që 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 kje? Mirë veti, mirë veti, babush. Pasha zotin. Çfarë po me mirë vetin? Pasha zotin, jo ki më mlon me shku në punë, jo kam me thirr nonën, mi kallzu se po shkruan atë. Pasha zoti i kallzoj pa të myt të zhlicë. Vallai se myt as do s'kam s'kem ja bun, jo kam me shku në punë, jo s'bohet kjo punë babush. Diçka do të me bun. Të ditën me bishta vërsa atje vërs ko me hekra s'po bën. Me bishta s'po bën. Dikon do të më shku apo po? Ja po më shantazhon mua ça? Ku ha, ku po deri çka shantazhe? Po më shantazhon ti mua. Çka po shantazhon ti? Si saj punë e thej shantazh. Ja, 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 babush. A pe bojmë në marrëveshjen e te, të ecën në punë, shkret janë nisi punës, apo ta thirrë në unë. Pasha zotin e thirrë. Qëre ma lësh ngëm kështu. Që shpeshone na jem të e bo një marrëveshje me bo mos marrëveshje qëtë. Pse mos marrëveshje, babush? Pse, qashtu e marrëveshja? Qysh e marrëveshja, hajde fol? Me bo mos marrëveshje. Me bo mos marrëveshje. Po. Qërë ti, qërë, bo, bo, mos marrëveshje, marrëveshja, ne këne. Edhe pasha zoti kur thënë, adi m'ja shti lopcin. Po? Nuk i ti faj hesh. Faj kam une, që të kom mësu me fol, e ti tash të lamot pa lidhjet mirveti që mirveti, kallzej nonës si kallzej nonës, Ti kojke. se ty pej vokti u duft, veç me ta bo, dit ti bëjsh 15 vjetë, kur të lypi diçka, u, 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 edhe mos me të mësu me fol heq. Po unë kam faj që të kom mësu me fol, e ti tash ma kthe fjalën këtu edhe më shantazhon. Jo, jo hede, sa pak po duket se më ke lënë batall, tash edhe mos më pas lënë me folesh disa të bëj 15 vjet. Unë të kom lënë batall. Dy valloj batall më ke lënë. Pse çka ke pas me bo ti? Apo më lë me shku puna pasha zotin e thirra në. Po shka qafën e thash, më mas dil në televizor aty me thonë, unë jam trafa, unë jam trafista. A, babu, jam Ik mos më flet. Shku am, o kom të qeth, kom të rrum, kom të lum. Ik soft pitja, oj, lyp, oj, zho. As më shku më unë. Kas. Që një vone që atje për jashtë mirviti që mirviti? Jo, me nënë Allah ile, që atje me shku me punu berber, edhe ai djali mirvetit. Po po që folshit diçka me mesazhi që mesazhi. Po jo veç farë mesazh, ai më ka shkru, ai farë djali mirvetit më ka shkru mesazh, apo vjen me shku, se po, po shkojmë ja nis që atje me, me punu berber, me prefla. Po e ka marrë vesh edhe ai djali i mirvetit që s'pe lonë, ai ka homë qërë, aja më është menën që e pashën aty. Aja më është menën babushit, a folët me ta, pa të lenë me orë me punu, se po dojnë me punu bashkë, ta bashkë shkojnë, bashkë kthehen, bashkë hypin në autobus, bashkë drypin, bashkë, a qashtu, Qashtu. mos u mle me rrejt. Yes, mirë e ka u bë. Po po, mos me të ngjoftën e ty që je dallavërgji. Ku i ka ga kë? Jo, ben, Doj vetë vetë ju ka. Vëllahin janë ta. Vëllahin Ua, po jo, Se ben, ty edhe dhe hënë e dan dojë që ka pos dallavergji. Ej, ma shumë, ma shumë nxjerr ti mu muhabet e çka mire pite se di që muni. Oj, oj, ja nes, Allah hile jo, tash mu parlau, më dit. Çu, çu, hajt ilë që ma A, venin, po, Allah ile, zotën, dalë Allah që ma. hile non. Se ty i be dhe ti bë po ma pështjel. Allah hile, ja se me gëzem e kom prit këtë laknur, po, zotën. Të bule ardhën në 700. Valla bre botallje, bre, po ty, ty njëri sherrin tash. Qa hapshe gojnë aty, janë mirë veti, jasë mirë veti, ne, ne, ti di ke ka vesh si, si të magorit dhe që më la me shami, kjo një në lartë me dresi ti hongë sytë. Mos e përmen më mirë veti me prabaras, një kilometër këtu rreth e rreth shpisat, nina ja. Lëp. Po çka me bon more në babush? Valla i fajt se ka më burë të vet aty, po shkruj ka aty mirë vet. Shkruj ma se rrit zonin që aty bashkë të mirë veti. Bashkë të mirë veti, aty kjo arrit zonin për dres, që kryt të hongë, aty tjerat ke mujtë mi thonë me të bëhe, kur të vishte mirë veti e ulë pak këtu, në mirë vet. Edhe vazhdojnë tani me të madhe. Po ti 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 duhet prapë ti. Shu që më do këtë me pite. Ah, Ha dhe nanësh. Që qa ish me qyqja one. Që ishe në fise qa, qa ish met, pse ku e pote? Po që t'je për jashtë e qita, në divën hone më ftof. Edhe? Që qa ish me, të bo laf për mirë veten. Po që ish me që qa ish met e kush e hangër? Po që të kishin hongër. Ku? Po shallon çka të kanë. Po ty be ptes be Po leve në unë mos bëna gore, po që sot to e pritën e do buk me hongër toze që është çka ke pru. Po i vëllahin që ky kej që ky baba i të fajet i ka. Boba jam. Po Që me ish brenda? Me E ata tash me- na këtu që i kanë lonë qetë mi hongër a qka? Po ty be s'kam qatë bëj, po që una po ta qes do buk djeshit. Leve po shallon se s'ha më buk asaj. Oh, Aj, Allah, eh, po ju që dita bre si po hon pitet nxehtë që na foka e qeve. A pet ti ka po këtu pa lidhje mirë veti, s'mirë veti që tash me pa pite. Unë kështë Po që me të bone, qa ke bo atë telefon ti? Sa kryte ta të poshtë zotën, merë veti që merë veti. Qa po ta nxa udhën ty, apo Po ti po ma za udhën, qysh po ma za udhën, që ta po A ti sherrin. shme me gjithë pite me këtë Allah ile. E, luja, bes, luja, pi man qetë në laknër. me një hollë ku masha zoti orë në bojnë. E veç po ho laknër, qetë me laknër të i mojtë. Allah, u knaqëm. Ha sa bet pisi. Po, Lamosh, ku je Lamosh? Jo, lamosh, po ma lër sa bet. Ti ma lësh. Ku je? Apo vja çka poshtë apo viçat e Ja, naka? hajde, hajde nalt pak. Allah hile, nalal. Por zotën. Ua, sa bet bre. Ja. Gjoma, Çka jo, ja nise me belbue. Veç këshyra bre, o, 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 ma lësh. Qa po këshyr në bërë të huj? Ku në bërë të hujën? Në bërë të huj, në bërë të amen, qaj të këshyr? Ku a bërë jetë? Që, krejt që ta është të burrem. Pa një dhe qka këshyra i këtë, ti ma lësh se më da është të dishka thash me të thirë. Më do është, së më bëjë se ka të nderë, dang, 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 edhe me Po ja, dolin, thash- atë po ti më orë me këshyr, atë më rrasë. Po se desha thash më kohë ti flen baba jo ta naj sena del gjunë me naj farpa puqa naj sena. Ja ti maraka flejna, s'flejna. Fëll qa ki qa dole. Qa pjo frin humbe. Ti fry se që aty do plohen. Po gjvalloj e sa bet gjithë qërë e konë. Qe, bash qërë një farë dredhone, një farë i kesh, një farë. Po që i drizi. Po lebre i drizin, po kallëzëm ti mush për qaj e dol. Po ma lësh nga. Shpëreti o hu papet. Shpëreti? Po. Më që kom fajnë në këftu shpëreti. Po ku e di unë që ki fajti o ma lësh ja hup E shpëreti. tashën e ty më ta gjesh shpëretin sa bet buse. Po po ma gjon. Po ma lësh apet më ka hup shpëreti o. O ti. E që më të bondën e që ka hup ty shpëreti, sa bet. Që që me mu që të ka hup shpëreti. Më ka shë të vjerë këtë ma lësh ha. Ma se më shti me bërcit ma lësh. Sa bet, mos bërtet, pasha zotin, je të vjedh, dhe kush që të të vjedh. Ma lësh bërtas. Mos bërtet po them. Kallëzëm që u punë në shpëretit, të thi. Kush ma ka marrë shpëretin? Qa di, mërë, nuk është të ka marrë shpëretin. Kush vjedh tjetër kush ka të na e din. Vallahi, sa bet. Përveç mi edhe te që kena bo do farë dallavere të vëgla që saj dhe kush tyben tjetër. Ja, dallavere të vëgla, bëll, bëll kena bon dallavere. Mos e ke shite shpretin. Kush e ka shit shparetin? A, te, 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 te e ke shit shparetin. Që te... Baba e lip ke shparetin që ti paske këto farë pllukat, kejt këto i paske. Le, mër te fllukat, por zëtë, po... Hej, te ke murë shparetin. Po le, mos më, hej, mos më qeta si farë fjalë te mu, kësaj dhe fëtë, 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 qysh a ki zanote. Që fëllë që ki e, Se nuk që që kafe atë dit? A, shi, a shite serën? Aluminin, a shite? Ty të ka met në shumë, që po të një kërë, po... A shite aluminin? Shita. Edhe pse se pse kafe? Ka të po, po, du me, po, po, Edhe? po, Pse, sa pare ti mu? 7 euro. Ndaj, 20 euro kete, kush i Pas ka fika. Po 7 euro mi ka morë kun ketë, lam. Kishe, kishe ble të tri paketa Po, cigare. kisha ble, valloj, po mi murë, që mi murë. Ishëm, Qa mi murë? ishëm kënaqë çto pi do. Le, le. Ishëm kënaqë çto Po, pi do. zëtin edhe po të ki, e, mi të i desh dhe ne. Pse, bre? Shmëre pse? Ti e jem veti po shallojnë. Qa ki qa je nervoz, a, o malush? Le, po sa vetë po shallojnë, më ngë edhe ty të pota. Po fal qa ki? Ku mos më bo nervoz po zëtin e ka hungër, e ka hungër qenë laknurën e ka hungër. E, mos më kesh, mos më hingëriz, ta pështellin jo. O sa veç, Ka ju ka hungër qeni? qenë e ka hungër laknurën, po qa ki qa po hingëriz, është të copë hungër, po shallojnë. Baba, vune pe një bre malush që të bo diçka vrrrr, vrrrr. Zërin të më kënu, o, sa vetë. A, po të kënujnë, a? Ka ko naj kongë që kur të fejzë, ose Wallah, naj sena. Itali dha një. Ku, ku qysh? Fal, po shkuron malush, se ka njerë. Që qysh e mund sa vetë pasha zëtë më se, se ma ke pru, që se po ta lidhë një. Qentë peruni me me pite malusha? Qenë pili unë një me pite ma lësha. Po te? O, ju, e, që unë jam, nona e ka qitë laknurin më ftuf, u dol me morë tepsin, i ka fshi të urë të prit buk tozën nëse... Si, shkoj laknuri. Se që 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 edhe do të fshi qeni të malush? O, që pasha Si ke zëtë shku, më po, të si ma i ke shku, Bërë a, te e malush? mirë. Që, Valla veç që, shkoj ari. drizë me të. Ka. Alla, alla, ta ditën pësh, pësh, Po pësh, që i kish pos, do hekra në barë, kjo malush nga Kush? këmë. Që, ti drizi, I drizi. Mi mo, koko, malush, ta naj O, e hekra. kom di. A din sa pare bojnë malush. Ma, ko, sa pora, po. Sti një 30-40 euro në bojnë. Qërë sa bet, A i dojnë por për gjysë. i dojnë. Ha? Pasha Besa, zëtë, besa. Qërë sa bet, pasha zëtë me bu më qitë kuku për ty. Mos e se kom ditë. A një dojnë për gjysë, ja, mu 30 mi e. Ti 10. Pse 10 muaj. O më kalzoj që ta ka hungër qeni laknurën. Pasha zëtë mos ga bë me hi aty në punë. Po të kalzoj 10 euro mu mi jep edhe mu nuk ma nise, bërë ta që ta ka hungër qeni No, të duro, zëtë, të no, tani të no, pasha zëtë, shumë, mos bërdit. Pasha Po, zëtë, morëm vesh. ama fjalën që që nuk fol për laknurë. S'foli për Pasha zëtë, këta këta i të drizit, këta fleshten, të ditën. Informacionet kushtojnë pare malush. 30 10. Zgat. Mo ne, përgjithë, 15, 15. Mos jemi aron. Hajt. Hajt zgat. Hajt. Edhe po shkoj në të këshyrin çfarë po bëhet. Hec, hec, hec.